BEI-a kërkon reformë zgjedhore, opozita dëshiron dakordime, pozita preferon grup punus. Për herë të parë, Kosova nuk lejon zgjedhje të Serbisë, qytetarët me dy shtetësi votuan në Rashke Bujanoc. Dalje ulë të shqiptarëve të Luginës në zgjedhje të sotme, në nivel lokal është vetëm rreth 22%. Në shumë fshatra të Drenicës mungon ujë i pishëm, komuna Skënderet kërkon ndihmën e qeverisë. Shikues të nderuar, mirëmbrëma, për këto dhe informacionet e tjera, më gjërësisht në vazhdim të këti edicioni qëndror të lajmeve. Ka kohë që në Kosovë flitet për reformë zgjedhore, megjithatë gjithmonë ka munguar dakordimi i partive politike. Tani partitë në opozit kërkojnë që të ketë konsensus të gjërë politik për këtë reformë. Pasi një gjë e tillë është kërkesë e vazhdueshme edhe e BE-s. Ndërkohë në Partinë e Pushtetit deklarojnë se është koha që kryetari i kuvendit të nisë punën për krijimin e grupit punus. Reforma zgjedhore është një nga kërkesat e vazhdueshme të Bashkimit Evropian ndaj Kosovës. E ky proces mund të bëhet vetëm nëse arrihet konsensus i gjerë politik. Këtë po e kërkojnë partitë në opozit, por thonë se vetëvendosje nuk po tregon vullnet për konsensus për asnjë prej temave me rëndësi. Për çështjet reforme duhet të ketë një gatishmëri më të madhe të aktorëve politik, të forcave politike, po veçanërisht qeverisë që ka shumicën që turet të bashkëbisedoj me partitë politike në Kosovë që të përcaktojnë modalitetet se si ne do të qasim me këtij procesi të rëndësishëm. Në LDK thonë se reformimi i sistemit zgjedhor është i domosdoshëm për rrugën evropiane të Kosovës, me që është kriter që duhet plotësuar. Duhet të formohet një komision ad hoc prej deputatëve të kuvendit, i cili duhet të udhëhiqet nga opozita, të barazohen pozit-opozit, të kenë të gjenë konsenzusin dhe të merret një vendim. Edhe në AK thonë se reforma elektorale duhet t'i bëj bashkë të gjitha partitë e të nxjerrin një dokument me të cilin do të pajtoheshin të gjithë. Tash duhet me qenë një konsensus i plotë në mes të subjekteve politike parlamentare, dhe ku kush nuk e ka shumicën e votave, duhet të jetë nga një përfaqësues i secilës subjekt politik në mënyrë që ta bëjmë një reformë të mirëqenshme. Vetë zëvëndës kryeministri Besnik Bislimi ditë më parë tha se është momenti që krye parlamentari të filloj angazhimin në këtë drejtim. Tani është një momentum shumë i mirë që me rifillu angazhimi, i takon kryetarit Kuvendit Republikës Kosovës që ta nisë iniciativën për krijimin e grupeve punëse dhe të gjejmë modalitetin më të mirë që gjithë së bashku të japim kontributit ton për me nxjerrë një reformë elektorale që i adreson nevojat e vendit. Në prillin e vitit të shkuar, para zgjedhjes së presidentes, partia në pushtet pati tentuar që ligjin për zgjedhje të ndryshoj me procedurat të përshpituara pa konsultime, që ka pati ngjallur reagim të gjerë, e opozita e pati quajtur shantazh të hapur këtë. E në shtetin fqin verjor, aktualisht nuk është temë reforma zgjedhore, por temë janë zgjedhjet që u mbajtën sot. Atje u votua njëherësh për president, parlament dhe pjesërisht lokale. Beogradi zyrtar kërkoj që ato të mbane dhe në Republikën e Kosovës për të votuar ata që kanë dy shtetësi. Me gjitha të, pas refuzimit të një kërkeset njajshme për referendumin e Serbisë të mbajtur muaj më parë, kjo është hera e parë që qeveria Kosovës refuzon mbajtjen e zgjedhjeve sërbe në teritorin e saj, duke ofruar mundësin që votimi të bëhej me post ose në përmjet zyres ndërlidhse të Serbisë në Kosovë. Për këtë arsye, ata që ishin të interesuar të votonin, u desh të shkonin në Serbi. Filluan të mblidhen herët në mëngjesin e së dielës në qendër të Gračanicës. Destinacion kanë kur shumëlim për të votuar në zgjedhjet e Serbisë. Nga zgjedhjet presidenciale, parlamentare e lokale, thonë se presin të bëhet më mirë. Nga zgjedhjet presin më mirë për ata, por edhe për ne që jetojmë në Kosovë. Po, nga këto zgjedhje presim diçka më mirë për shtetin tonë. Është pak e vështirë të shkohet në Kurshumli për të votuar, por të gjithë po shkojmë atje. Autobuset u mbushën plot dhe në mënyrë të organizuar, serbet e Kosovës u nisën drejt Serbisë. Organizimet e tilla pati edhe në vendet e tjera të Kosovës, sikurse nga Mitrovica e Veriut. Organizimet e ngjashme pati edhe nga Gorazdeci i Pejes.
Me autobus dhe automjete private, shtetasit e Kosovës me shtetësit e dy fisht që deshën të votojnë, shkuan në qendra të Serbisë për të votuar. Shumë prej shtetasve të Kosovës me shtetësi edhe të Serbisë janë nisur edhe nga stacioni autobusve në Leposaviçë e Mitrovicë duke kaluar nëpërmjet pikës kufitare në Jarinje. Policia Kosovës në aspektin e sigurisë vlerësoi se situata ka qenë tërësisht e qetë. Me transport të organizuar nga stacioni autobusve e disa me vetura, qytetarët serb u thuan drejt rashkës në Serbi, nëpërmjet pikës kufitare të Jarinjes. Pas refuzimit që i bëri Kosova Serbis për mbajtjen e zgjedhjeve parlamentare, presidenciale dhe atyre lokale, sot pika kufitare e Jarinjes kishte më shumë punë. Kjo pasi që qytetarët e shumë të serb të Mitrovicës e Veriut ja kanë mësyr rashkës për të hedhur votën e tyre. Së paku 30 autobus me shteta serb të Kosovës shkuan drejt Serbisë në orët e para të mëngjesit të së dielës, ndërsa vetëm në pikën kufitare të Jarinjes u pan shumë autobus e vetura që paradite delnin nga Kosova. Pa real në gleda në muqimë se. Po shikoni, realisht nuk pres diçka, asgjë, vetëm të bëjmë disa kilometra, ta humbim ditën, por si qytetar duhet ta kryem detyren. Nuk shkoj për të votuar me autobus, sepse jam i moshuar, por do të shkoj me vetur. Asnjë problem nuk pres, do të shkoj të përmbush obligimin qytetar. Gjatë ditës, ata që votuan, u kthyen në vend banimit e tyre në Mitrovicën e Veriut. Mirë kam kaluar, shumë mirë, isha atje dhe votova. Unë punoj në shtëpinë e kulturës dhe dëshiroj të ketë ardhme më të mirë për të gjithë serbët e Kosovës. Policia e Kosovës deklaroi se në daljen nga Kosova drejt Serbisë në dy pikat kufitare në Jarinj dhe Brnjak kishte pritje që janë shkaktuar për shkak të punës së ngadalësuar nga autoritetet serbe, duke aplikuar hyrjen vetëm me një korsi, si dhe aplikimit të procedurave të stikersave. Megjithatë, situata ishte e qetë. E gjatë ditës, ambasadori Gjerman në Kosovë, Jon Rohde, së bashku me ambasadorin e Francës, Marie-Christine Butel, vizituan pikën kufitare në Merdar. Ambasadori Rohde deklaroi se ka vrejtur një bashkëpunim të mirë mes autoriteteve të Kosovës dhe të Serbisë për të amundsuar votuesve sërbë të shkojnë për të votuar atje. Ambasadori deklaroi se Kosova ka vepruar siç ka premtuar, duke rritur personelin në pikat përkatëse kufitare, duke mundësuar që në mënyrë të qetë votuesit të shkojnë të votojnë në Serbi. Edhe shefi i EULEX-it ka bërë të ditur se qarkullimi në pikalimet kufitare mes Kosovës dhe Serbisë po vijon pa vonesa dhe pa incidente. Me vendim të qeverisë së Serbisë, shtetasit e Kosovës që kanë shtetësi të dy fisht, patën mundësi të votojnë në Rashk, Tutin, Bujanoc e Kurshumli. Në 46 vend votimet e destinuara për serbët nga Kosova janë hapur me kohë në Serbi. Ata votuan në Rashk, Bujanoc, Kurshumli dhe Tutin. Nga stacioni kryesor i autobuseve në Mitrovicë, pak para orës 8 të mëngjesit të së dielës, më shumë se 20 autobus janë nisur për në Rashk. Autobusët ishin kryesisht me shenja RKS dhe të gjithë janë të shënuar me numra rendor. Në vend votimet në Rashk, të cilat ishin të destinuara për votimin e serbëve që jetojnë në zonën e Veriut të Kosovës, një numër i madh i votuesve kanë filluar të arrijnë pak para orës 9. Janë raportuar edhe për rallë të votuesve që prisnin para vendvotimeve. Bëhet e ditur se ndalimet janë shënuar në pikat kufitare për shkak të rritjes së numrit automjeteve dhe autobusëve, të cilët janë nisur nga zonat serbe drejt qyteteve të Serbisë. Një prej këtyre qendrave ishte edhe Bujanoci, ku votuan kryesisht shqiptarët e Luginës që tani më jetojnë në Kosovë. Atje votuan edhe politikanët lokal shqiptar. Tu prapa me është pikër e shkolla fillore Svetisava në Bujanoc, një vend votimi i dedikuar ekskluzivisht për serbët e Kosovës. Sot me 10 autobus nga Kosova kanë ardhur në mënyrë të organizuar dhe kanë sjellur votuesit serb në qytetin e Bujanocit. Gjënës kopshtin e Selo Partesh. Nga komuna Gjilanit, fshati Partesh. Nuk mundën e atje të votoni? Jo. Tash keni ardhë këtu. Po, me autobus kemi ardhë, njërë të organizuar. Të e organizovan, a? Jeste. Vise doshtë për ovde u Bujanos? U Bujanos, bëte. A zashto? Pas dhe glasha një. Ju keni ardhë këtu në Bujanos të votoni, apo? Po, në Bujanos për të votuar.
atje nuk po mundeni. Amerika na regjion. Atje Amerika ka urdhëruar jo dhe u kry. Deri kur dhe si nuk e di. Na shkatruan shtetin. Historisë nam dërzhau. Ne në këto zgjedhje presim që të ketë një tarmë më të mirë, që deputetët tanë shqiptarë përfaqësojnë dënsi shqiptarët e Luginës Preshevës dhe një herë të bëhet integrimi shqiptarëve nëpër institucione shtetërore. Megjithatë, të dy presjet e listave për deputet Shaib Kamber dhe Shqiprim Arifi kanë ftuar që në mëngjes qytetarët që të dalin dhe të votojnë. Kemi një angazhim sot që të ruajmë nivelin e përfaqësimit. Minimumi do të ishte 3 deputet. Çështja tjetër që është më rëndësi është vazhdimi i luftës politike për drejtat e shqiptarëve në Luginë Preshevës, cilat po na mohohen nga gjitha qeverit me radhë. Edhe pse na diskriminonin, që ne edhe pse na keni shkelur që 20 vite, që ne edhe pse më në fund na keni edhe pasivizuar, na dalmi edhe votojmi dhe tregojmi artin e luftës ndaj kësaj dukurie të cilën tani më që 2 dekade me radhë më shumë janë duke na bërë. Votimet në dy komuna shqiptare, Preshevë dhe Bujanoc, kanë kaluar pa ndonjë ekses dhe me interesim shumë të vogël të qytetarëve për të votuar. E për të kuptuar më shumë se si shkoi procesi i votimit në Bujanoc, ku votuan kryesisht shqiptarët me shtetësi të dyfisht, flasim tani në linjë të drejtë për drejtë nga Lugina me gazetarin ton Alban Selimi, i cili së bashku me kameramanin Mumin Jashari gjatë tërë ditës kanë ndjekur nga afër procesin atje. Përshëndetje Alban, nëse ke dhëna, sa është numri i qytetarëve që votuan dhe si shkoi procesi i votimit në tërësi? Përshëndetje Mustafa, atëherë jemi vetëm 20 minuta para se të përmbyllen vend votimet në komunën e Preshevës, por edhe Bujanosit, sikurse edhe në gjithë Serbinë, të cilat janë hapur fiks në ora 7 të mëngjesit. Në komunën e Preshevës ka pas një dalje jashtëzakonisht të ulët, prej vetëm 12.1% të votuesve deri në orën 18 kur janë rezultatet e fundit nga komisioni zgjedhor, kurse në Bujanos kemi pas një dalje pak më të lartë, edhe atë rreth 32% deri në orën 18. Të dhëna të mëvonshme nuk ka pasur derisa gjithçka ka shkuar qet. Ajo që është vërejtur në dy komunat me popullsi shqiptare ka qenë mos interesimi thjesht i banorëve për të votuar, sepse nuk shohin ndonjë perspektivë drejt Beogradit që mund të zgjidhë problemet e këtyre banorëve. Ndërkohë që në Bujanos ka pasur të hapura vend votime në të cilat kanë votuar serb nga Kosova dhe të cilat kanë pasur grumbull më të madh të njerëzve. Megjithatë, edhe pse ka pasur grumbullime, nuk ka pasur ndonjë incident që mund të ndodhte qoftë nga votuesit apo nga pakënaqësitë eventuale këtu si pasojë e proceseve politike. Alban, faleminderit. Raportuesja e Parlamentit Evropian për Kosovën, Viola von Kramon, ka reaguar pas raportimeve se shqiptarët po fshihen nga listat e votuesve në Serbi. Ajo kërkon që raste të tilla të përfshihen në raportin paraprak të misionit vëzhgues të zgjedhjeve, por edhe në deklaratën e Parlamentit Evropian. Von Kramon u përgjigj kështu ndaj ankesës së Teuta Fazliut, e cila ka bërë të ditur në Twitter se nuk ka mundur të votojë pasi është fshirë nga lista e votuesve, ndonëse është nga Bujanoci. E Beogradasit nuk është se presin shumë ndryshime nga këto zgjedhje, me që edhe ashtu paraprakisht thuhet se kush do të jetë fituesi. Presidenti Aleksandar Vučić pritet të jetë sërish fitues, me që edhe ashtu e kontrollon pjesën ndërmuese të medieve kryesore në vend, si dhe të gjitha institucionet vitale të shtetit. Qytetarët serb votojnë në zgjedhjet presidenciale të parakohshme parlamentare, si dhe për qytetin e Beogradit. Në disa qendra votimi ata priten gjatë për të votuar. Më shumë se 6.5 milion qytetarë me të drejtë vote munden të votojnë në 8200 vend votime. Sipas komisionit zgjedhor, janë shënuar disa incidente dhe disa parregullsi, por nuk ndikojnë në rezultatin e votimit. Po pres paqe dhe stabilitet, diçka më mirë se deri tani. Do të jetë njëjtë, mirë po na duhen ndryshimet e veçanërisht në kuvendin e Serbisë që mos të ketë vetëm një parti. Mirë është edhe tani, por po votojmë që të jetë edhe më mirë. Cilin do ndryshim po e pres, veçanërisht në Beograd, sepse këtu nuk është mirë. Nuk po pres asnjë ndryshim, është e pamundur, edhe pse jam për ndryshime.
Vend votimet mbyllen në orën 20. Gjatë mbrëmjes priten rezultatet e para preliminare. Zgjedhjet monitorohen nga më shumë se 5000 vëzhgues vendore ndërkombëtar. Të gjitha qendrat e votimit në Serbi, ku të drejtë vote patën 6.5 milion qytetarë, do të mbyllen në orën 20. Për të mësuar më shumë, flasim tani me gazetaren tonë në Beograd, Ana Mari Repić. Përshëndetje Ana Mari, dhe sa është përqindja e daljes në këto zgjedhje dhe cilat janë pritjet e qytetarëve? Sipas komisionit zgjedhor, deri në orën 18 dalja ishte rreth 50.8%, ndërsa një organizatë e cila monitoron zgjedhjet ka vlerësuar që deri në orën 19 kanë votuar 54.7%. Votimi është vazhdon ende në shumë vend votime ka radhë të gjata të qytetarëve të cilat dëshirojnë të votojnë dhe gati në të gjitha vend votime në Serbi, votimi do të zgjas derisa ka qytetar për të votuar para këtyre vend votimeve. Gjatë ditës janë shënuar tensionet të shumta dhe disa incidente, disa paregullësi, mirë po si pas komisionit zgjedhor, procesi është duke shkuar mirë. Favoriti këtyre zgjedhjeve për prezident të Serbisë është prezidenti aktual Aleksandar Vučić, cili tha pas votimit se beson që do të fiton. Ndërsa kundër kandidati i tij Zdravko Ponoš nga koalicioni opozitar Koalicioni të Bashkuar për Serbinë, tha se kushtet për zgjedhjet nuk ishin fair për opozitën. Edhe pse pritet që partia e Vučićit të fiton zgjedhjet parlamentare dhe që partia e dytë jetë partia socialiste e Dačićit, pritet që deputetet të ketë edhe grupi më i madh opozitar të bashkuar për Serbinë dhe në këtë mënyrë që demokracia të kthehet në parlament, sepse Serbia ka pasur një kuvend një partijak. Vlerësohet se këto zgjedhje do të definojnë rrugën politike e Serbisë në vazhdim. Komisioni zgjedhor duhet të shpallë rezultatet përfundimtare deri më 7 prill, pastaj vazhdon procesi i konstituimit të kuvendit dhe formimin e qeverisë. Mirë po, gjatë mbrëmjes sonte do të dëgjojmë edhe rezultatet para preliminare. Faleminderit Ana Mari për këto informacione. Vazhdojmë atë, sot rreth mesditës një punëtor i Kecit gjatë kryerjes së detyrës është aksidentuar për vdekje nga një vetur në Podujev. I ndjeri ka psuar lëndime të rënda dhe është dërguar me urgjencë në QKUK, por përkundër përpjekjeve të mjekëve nuk ka arritur të mbijetojë. Keci i shpreh tronditje duke kërkuar ndryshim të rastit. E kur jemi të Keci, punëtorët e saj sot dolën në fshatin Shajkoc të Podujevës. Ky fshat me 320 shtëpi ka më shumë se 24 orë që ballafaqohet me mungesën e energjisë elektrike. Kjo për shkak se moti i keq ka dëmtuar disa shtylla. Pavarësisht motit të ligë e me shi, ekipet e Kecit kanë dalë në vendin e ngjarjes. Rrëzimi e me pas rivendosje disa shtyllave të rrymës ka bërë që fshati Shajkoci Podujeves të mbetet për më shumë se 24 orë pa energji elektrike. Problemi është shumë i madh. Problemi po kemë shamull që 24 orë s'ka rrymë, është Ramazan, të loshe, më qunë që ferë, iftarë, fëmija të në spodërohen, që të sërën shumë trona. Nga jera e fort, shtyllat e vjetra janë dëmtuar. Shati jo nuk ka që 24 orë rrymë, 5 dijeshit me gjithë, o shka ku është për shkak defektit. Sa defekt është? Defekti që për ka qenë frime madhe, edhe bandera shtyllat dhe mone e rrimës janë rëzue, tash kështërë që dhe punëtorës janë duke punuar për me skanue defektin. Keni informacion kur do të sanohet këj problem? Por ne nuk e kemi dhe kur, dhe sa të përbënohet sa mundet, por nuk e dimi kur, fshatë të jonë dhe dy fshata për rrath janë mjetë për rrim, është Hertica dhe Surdulli. Fshati Shajkoc i Podujeves ka rrëth 320 shtëpi e me mbi 2000 banorë. Kompania publike operatori sistemi transmisioni dhe tregu është para kolapsit financiar për shkak të kostos e lartë për pagesën e rrymës në 4 komunat me shumicë sërbe në veri të Kosovës. Zëdhënësia kësaj kompanie Zana Bajrami Rama deklaroi se si pasojë e situatës së pazgjedhur në pjesën veriore të Kosovës si dhe e obligimeve të pashlyera të palëve, gjendja financiare e kostos është jashtëzakonisht e rënduar. Kostoja totale financiare për pjesën veriore të Kosovës për vitin 2021 ishte rreth 41 milion euro.
În fshatrat e Drenicës nuk kanë shumë probleme me rrym, sa kanë probleme me mungesën e ujit të pishëm. Komuna Skënderajt nuk ka buxhet mjaftueshëm për ta zgjidhur këtë problem prej 50 për 52 fshatra, andaj kërkon nga qeveria që t'i aprovoj kërkesën për ta përmirësuar këtë situatë. Megjithatë, deri më tash nuk ka gjetur përkrahje. Hajriz Mëzion nga Marina po bëhet gati të udhtoj me vetur për në Skënderaj që ta siguroj ujin e pijes për familin e ti, sepse ka dy dekada që përballet me mungesë të ujit. Po shkojmë me morë uj për pije. Kur gjë tjetër. Në kem në ujë dhe s'kem pa tjetër na duhet më shku me morë, se absolut nuk jem gjendje me pik ta uj këto ofër. Me të njëjtin problem ballafaqohen edhe banorët e fshatit Rezall, po ashtu të Skënderajt. Agje Mahmeti, edhe pse i ka të hapura dy puse në oborrin e tij, ai nuk e ka të zgjidhur problemin e ujit të pijes. 44 vjeto që ky banor pa pit ujit. Tas 10/2007 në Çil. Që ky banor. Po këta ujë nuk pijet. O 52 metra fell. Na shkojmë Skënderaj morëm ujë. Pavarësisht rirjes së gypave të ujit në për disa vend banime nga komuna, kryetari Fadil Nura thotë se nuk kanë mundur ta zgjidhin këtë problem për shkak të pamundësisë së rritjes së kapaciteteve nga burimi i ujit në Mitrovicë. Duke parë këtë gjendje, komuna e Skënderajt e kishte dërguar në qeveri për ta financuar projektin e furnizimit me ujë, por nuk ka gjetur mbështetje. Ka qenë një projekt i hartum detal, një projekt i cili ka qenë në procedurat prokurimit të në kodrë të Ministrisë Planifikimit Hapsinor, dhe arsye pse është hjek, me të vërtit është për keqardhje, për faktin sepse është një projekt që furnizon mbi 52.000 banorë me ujë të pijes. ERTK ka marrë një përgjigje edhe nga Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës. Ky projekt është larguar nga buxheti për vitin 2022 për shkak të shkeljeve të shumta të gjetura nga grupi punues për projektet kapitale në fushën e ujrave. Kreu i komunës Fadil Nura ka thënë se do të presin nga qeveria se do të reflektojë në këtë drejtim, sepse uji është jetik për ta. E deri në një vendim tjetër, mira banorë të komunës së Skënderajt do të përballen me mungesën e ujit të pijes. E gjatë javës kaluar, ujësjellësi rajonal Prishtina ka vendosur disa rregulla të reja në liqenin e Batllavës dhe atë të Badocit. Nga ujësjellësi thonë se janë të detyruar të zbatojnë udhëzimin administrativ të Ministrisë së Mjedisit për kriteret në zonat të mbrojtura sanitare. Hyrja rreth zonës së liçenit të Batllavës dhe Badocit tashmë ka rregulla të reja. Ndalimi i peshkimit dhe notit, shkarkimi ujrave të ndotura, deponimi i mbeturinave janë disa nga ndalesat të cilat janë të vendosur në tabelën nga ujësjellësi rajonal Prishtina. Me vendosjen e tyre nuk po pajtohen disa banorë dhe organizata në këtë zonë. Madje shumë tabela të vendosura shihen të dëmtuara. Sa i përket këtu notet, se nuk ndotet kur se domon, edhe faktikisht edhe punoj në atë farë kompanije, nuk mërët mund ndot, edhe asaj për këtë këture, barkat me motor, atë ndotin shumë. Ujrat e zeza ende nuk janë hjek nga ky liçe, dhe po ashtu grumbullimin e ujrave të zeza në një projekt i cili është duke zhvilluar, është duke bërë pikërisht në 10 metrëshin e parë të liçenit, që është kryekëput ndesh me këtë vendim që është duke e zbatuar kryeuja Prishtina. Në anën tjetër e kemi një strategji për zhvillimin e turizmit nga komuna e Podujevës, ku edhe ajo bjen ndesh me këtë vendim të Ministrisë Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor. Andaj ne kemi bërë thirrje dhe bëjmë thirrje që tulen të harmonizohen këto dy qëndrime dhe të ketë mundësinë që këtë pjesë të bëhet një turizëm, ekoturizëm nëse mund ta quajmë ashtu. Nga Kompania Rajonale Ujësjellësit Prishtina dhanë arsyet e këtij vendimi. Pjesa e zonave të mbrojtura sanitare, konform këtij udhëzimi administrativ, që është një udhëzim administrativ i vitit 2017, që përcakton kriteret edhe për burimin ndoksore sipërfaqësore, thotë shumë qartë që prej nivelit maksimal të liçenit, 10 metra larg prej pikës maksimale, është zona e parë rrepësisë ose zona e parë mbrojtëse që ndalohet çdo aktivitet. Sa i përket ujrave të ndotura, ai shtoi se janë duke u trajtuar aktualisht dhe rrjeti është duke u përmirësuar. Ndër ndalesat e tjera në këto liçene, janë edhe furnizimi me ujë i kafshëve, mjetet motorike të lundrimit dhe qarkullimi publik.
Rrugët magistrale të dëmtuara që lidhin qytete të ndryshme paraqesin shumë probleme për qytetarët, ndërsa nga Ministria e Infrastrukturës bën me dije se shumë shpejt do të fillojnë me riparimin dhe mirëmbajtjen e tyre. Shumë nga rrugët magistrale në Kosovë konsiderohen të dëmtuara dhe po paraqesin pengesë shumë qytetarëve. Një rrugë e tillë është edhe ajo që lidh Prishtinën me Ferizajin, përkatësisht nga Prelezi deri tek fshati i Vjetër. Qytetarët po ankohen për gjendjen e kësaj rruge. 5 kilometra rrugë prej Prelezit deri në fshat Vjetër, edhe është një gjendje veç me shtru. Rruga magistrale faktikisht është kjo pjesa që fillon prej Prelezit edhe përfundon në fshat Vjetër, është në gjendje të mërshme. Djekëm ra në grup, edhe kemi përfundu te automekaniku dashtë me ndërrugë një gumë. Rruga është katastrofë. Pësh katastrofë është. Gropa tje, deri të ura, do më thunë, mas pop të janë 3 sopa gropa. Ndërsa, si pas zëvëns ministrit Hysen Durmishi, është në përfundim të kontratave për 14 lote në 7 regionet e Kosovës për mirëmbajtjen intensive. Për këtë vitë do të mënohemi që të bëjmë sanimin përmes kontratave të mirëmbajtjes. Tash jemi edhe në procedurë për 14 lotë të kontratave të mirëmbajtjes në 7 regionet e Kosovës dhe kemi planifiku që njëra nga këto lotët jetë kontratë që ne quajmë mirëmbajtje investive. Si pasojë e rrugëve, deri në fillim të punimeve në rregullimin e tyre, ngasësit duhet të kenë kujdes të shtuar. Tmerret e pushtimit Rusis po bën të qarta, ndërsa forcat ukrainase rimarrin zonën më të madhe të Kievit. Në Buça, në veri perëndim të kryeqytetit, trupat e civilve u gjetën në rrugë pas tërheqjes së forcave ruse. Për shkak të ndjeshmërisë, ju paralajmërojmë që disa pamje në vazhdim janë të mjegulluara. Ndërsa forcat e Moskës tërhiqen nga zonat afër Kievit, dëshmitë e vrasjeve civile po shtohen. Gazetarët në qytetin Buça jashtë Kievit kanë gjetur të paktën 20 trupa të shpërndarë në rrugë. Ministri i Jashtëm i Ukrainës i ka quajtur vrasjet në Buça një masakër të qëllimshme. Duket tamam si krim e lufte, thot një këshilltar presidencial Ukrainas për ato që pa në qytetet Buça, Hostomel dhe Irpin. Ndërkohë tymi i zi kishte mbuluar qiejt mbi qytetin strategjik të portit jugor të Odesës pas sulmeve ajrore ruse mëngjesin e sotëm. Rusia pretendon se e shënjestroi objektet e naftës në rajonin që Ukraina po përdorte për të furnizuar trupat e saj. Ukraina nuk ka raportuar për viktima. Ndërkohë ajo ka thënë se forcat e saj kanë rimarrë të gjithë rajonin rreth Kievit, ndërsa forcat ruse tërhiqen nga qytetet kryesore. Në dritën e rezistencës së ashpër të Ukrainës, inteligjenca amerikane sugjeron se Rusia ka rishikuar strategjinë e saj të pushtimit për të fokusuar në marrjen e kontrollit të Donbasit dhe rajoneve të tjera në Ukrainën lindore në një datë të synuar fillimin e muajit maj. Më shumë se 4200 civil ukrainas arritën të iknin në për korridorët e shumta të evakuimit përgjatë rrugëve kryesore të shtunën. Ndryshe, një mision i kryqit të Kuq është duke u përpjekur për të arritur në qytetin e rrethuar të Mariupolit, ku 100.000 banor mbeten të bllokuar dhe udhëhecit lokal thonë se Rusia nuk po lejon ndihmë. Edhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg e quajti brutalitet vrasjen e civilëve në një qytet në veri perëndim të Kievit pas akuzave se ata u ekzekutuan nga forcat ruse në zonë. Për vrasjet ka reaguar edhe Shebaja dhe udhëheqësit evropian. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg të dielën e quajti vdekjen e civilëve në qytet në veri perëndim të Kievit një brutalitet pas akuzave se ata u ekzekutuan nga forcat ruse në zonë. Është një brutalitet ndaj civilëve që nuk e kemi parë në Evropë për dekada dhe është të mërshme, është absolutisht e papranueshme që civilët të jenë në shënjestër dhe të vriten. Kjo nënvizon rëndësinë që kjo luftë duhet të përfundojë, tha ai. Në anën tjetër, sekretari i Amerikani i Shtetit Antony Blinken tha të dielën se Departamenti i Shtetit do të ndihmojë në dokumentimin e çdo mizorie që ushtria ruse ka kryer kundër civilëve ukrainas pas videove të reja nga Associated France Press nga qyteti Buça.
Edhe udhëhecit evropian kanë dënuar mizorinë në Buça dhe bëjnë thirrje për hetim të ushtrisë ruse. Sekretaria jashtme e Mbretërisë së Bashkuar Liz Truss të djerën akuzoi forcat ruse për kryerjen e akteve të tmerrshme në qytetet ukrainase dhe kërkoi që ato të hetohen si krime lufte. Trus theksoj se Rusia nuk duhet të lejohet të mbuloj përfshirjen e saj në këtë mizori në përmjet dezinformatave cinike, duke shtuar se Mbretëria e Bashkuar do të luaj rolin e saj për të siguruar që kjo të mos ndodhë. Të ndërruar shikues, kaq për këtë edicion qendror të lajmeve. Ju falenderoj, mirupafshim.